Të paktën 6 persona u vran dhe 16 të tjerë u plagosën mbrëmjen e së shtunës nga sulmet me raketa ruse në një depo postare në rajonin e Kharkivit në verilindje të Ukrainës, raportuan zyrtarët lokal. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ndau një video në mediat sociale të asaj që duket të jetë një magazin e dëmtuar rënd pranë mbeturinave dhe një kontenjeri me logo në operatorit postar Ukrainës Nova Poshta. 6 personat e vrarë dhe 14 të plagosurit në sulmin nga pushtuesit ishin punonjës të kompanisë që ishin brenda terminalit Nova Poshta, tha guvernatori i rajonit të Kharkivit Oleg Sinogubov. Viktimat të moshës 19 deri në 42 vjeç u plagosën nga predha dhe shpërthimet shtoi mëtej ai. Sipas guvernatorit lokal Sinogubov, 14 persona ushtruan në spital duke përfshirë 7 në gjendje të rëndë. Ministria e Punëve të Brendshme konfirmoi numrin e viktimave, por ka rritur numrin e plagosurve në 16, 2 më shumë se që raportua fillimisht. Autoritetet ukrainase thonë se forcat ruse në rajonin e Belgorodit në kufi me Ukrainën qëlluan në raketa S-300 dhe 2 prej tyre goditën magazinën postare. Analiza e mbetjeve vazhdon në vendngjarje për të përcaktuar numrin e saktë të plagosurve dhe të vdekurve, than ata për kompaninë shtetërore të medias Suspilnje.